What's up, brother? So, can I see to Niloy? Such a chief neon on Green Heaker. Tosh can I make loot? Loyan, there been. Modrel, me. Drumpy, Silkson, a squadron, Taman here. Toshens. Ever thinner, dead lawyer. Okay, so can I recruit Tosh? Bartona Meloyan. Haide, passo. Bravo. Chayo. Crosso. Cuckoo. Kështu e dhën gullën, djem. Qështu e dhën gullën. Pa ma e fort ishta, ja, goditje. Shumë e fort ishta. Po, pa problem. Ja pe krosin. Bravo. Ah. Ku mre, po ma don me ma jeb gullën. Hajde. Hey, open gold in the pass pack. Pas shumë kohë. Minuta në 30:27. E vëm golën më. Boom. Hajde, ma tu di. Hajde, shans. Ku mëre, penon. Jo. Bravo. As këtas më dhe, ta. Ku mëre. Hajde. Jepa, e, jo, pun gull, kuku, qëfar gulle, këshyni dhe më pet, këshyni, topi, kuka shkulli, edhe si ka kan, një raf I shod, tepër e fort ke, shumë e mirë, në pozit fort, po, dhe të një dhonë më fort, zatje. Hajde, hajde, qajo, Jepe, jepe, hajde, jepe vera, hajde, bravo, mëzdil, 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 hajde, bravo, qajo ka, hajde ma tu I di, aaa, bre, smalo pisi, kuku, hajde, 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 ta dje mori këtym, një luj shumë e fort ishte. Hajde, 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 kuku, kuku, ma nali, po, s'ka gjese e morën prap. Wow. Ti për të penol? Penol djem, yej! Penolin e morëm, penolin e morëm, edhe tash duhet me bo me matu di. Se matu di. Bum. A jo, për ngullën penol! Super dominimi! Një super gullë edhe! Shumë gullë I bukurë! Hajde farzio të bëjnë një hetrik kuku bre ta është djemë ka me bu një hetrik që e bu një hetrik juhu hetrik Stefan ma të I di e bu një hetrik juhu e bu një hetrik djemë edhe ta është bëzojnë Pashdojna me farzjen, shumë fort.
Ajde, jepa, qita, kumëra, kishte dojnë me lorë djemi, kishte shënu gullën. Ajde, tash me lorë dinge, ajde, bre, mosonal, se zhenë mi ku, ku ku shuk, nuk jo ka moj. Ajde. Hajde! Juhu! Nuk ka vam gullën. Për fat keq, tu shkoj, nuk ka vam gullën. Kuku! Pisi! Ha, po du me bo një gullë me lordinge. Hajde, ku shë ke brëm van. Kuku mole bre, qysh vërë nole. Hajde, bravo. Qaja. Kuku bre, kë hinë, kë më driqë. A dhe tash dhe mama unë loje, vend tre. Kuku mole vend tre të më kanë qyve. Ok, djam, në qafë se përqin këtë loj, bani like, share, subscribe në dun, i du krejt gjonat, si përmë bani ju, krejt, a, bani like, share, subscribe, edhe dëshirëmi në videon e atër. Dung, dung!